Ulios do të veshin tënde të gjona, ti që dënjove të pakëzosh në Jordan dhe shitrove ujra, dhe begona të gjithë ne në anën e uljes e kryeve tanë, tregojmë se jemi shërbëtorët e tu, dhe bënë të denjë të mbushemi me shitrimin tënë në anën e marrjes dhe të spërkatjes nga kë ujë, dhe na u bëftë o Zotë përshëndet shpirtit dhe trupit, se ti e shitrimi shpirtave të trupet tanë, dhe ty të adritojmë lavdin, falendrimin dhe adhurimin, bashkë me atin të në papillim dhe shpirtin të të shenjë të mirit bërës, ta një e për e një jetë të jetëve. Pandemia ka anuluar ritin tradicional të ditës së ujit të bekuar. Në kushtet e tilla pandemie, ceremonia e përvitshme e ujit të bekuar është mbajtur në katedralen Ngjallja e Krishtit nga mitropoliti i Korçës, hirësia e tij im Zot Joan Pelushi. Numri i besimtarve pjesëmarrës në mesh ka qenë i ulët, kjo për shkak të masave të sigurisë. Besimtarët shprehin që kjo është një nga ditët më të rëndësishme të kalendarit ortodok. Pas bekimit të ujit, besimtarët kanë marrë ujë për ta çuar në banesat e tyre në shenjë mbarësie. Po sot është Ngjallja e Krishtit. Të marrë zhuratën nga Perëndia, të mos kemi pandemira, të kemi shëndet, këto. Është ditë e rëndësishme e kalendarit? Shumë, shumë kalendarit, i dhe të ujë mblidhen të gjithë preftrinte, edhe më natim, marim, shpirë në shpi, e shmirë të shpirë shujnë, dhe marrë zhuratën e Zotit. Është një festë e rëndësishme, simbolizon hedhin e kryshit, gëzduar të gjithve dhe një vista mimbar. Kjo është pagëzimi i ujit bekuar, po shumë e rëndësishme për ne krishterët. Çdo vit kryqi është shëdhur në një shatërvan në Korçë si dhe në të gjitha fshatrat. Ndërsa këtë vit të gjitha aktoritë janë anuluar nga pandemia duke u mbajtur në kisha. Kisha e Shën Pandelimonit në Tushemish ditën e sotme ka kryer ceremoninë e ujit të bekuar. Pas meshës së kësaj dite, At Spiro de Gërmeni ka hedhur kryqin në ujrat e liçenit të Pogradecit, kryq i cili është kapur nga Andrea Taçi, i cili së bashku me një grup të rinj kanë sfiduar të ftohtin e kësaj dite për të bërë pjesë e ceremonisë të ujit të bekuar. Pas kësaj ceremonie, i riu i këtij fshati së bashku me të rinj të tjerë, me kryqin në dorë ashtu siç e ka zakoni, shëtisin tek të gjitha banesat e fshatit të njohur turistik.